Puna e Luiz Ejllit ku është, Luiz Ejlli ka bërë një foto me familjen e tij ku në foto ishin Kunati dhe motra e tij, duke mos nxjerr as nënën dhe as mbesat e tij. Nuk dim nëse nëna është në Shkodër apo është në Amerikë dhe nuk ka dashur të bëjë foto me Luiz Ejlli, duke bërë kështu që ne të ndyshojmë që akoma ato nuk e kanë rrulluar marrëdhënien e tyre nën e bi, ose ajo është akoma në Shkodër dhe nuk ka arritur të vëzhgojë për në Amerikë. Nuk dim se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, presim që në ditën e vazhdim të sqarohet dhe kjo situatë, sepse Luiz Ejlli e ka treguar mjaft qartë që me familjen e tij është mjaft i lidhur.